Bravo, bashkë fund, ndaj. Po thoj, mirë do të më jap gjithmonë. Sa dorën më mohë çështë as më hinas më del. A më lënë çështë hinë dele, hinë dele. Do të mira do të shija, do të mira do të shija. Po na im. Po na im. Po me çtoje. Po na im ka kanë i hojna pik ditë të cën kësë. Sa çaj kanë bu? Ha? Çaj kanë bu? Çaj kanë. Kush çaj kanë bu po çe hojna? Jo, mos hin se i zon. Po i zon, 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 zon. Po mirë. A le le çi shjetë? Mirë, faleminderit. Me kë përshëqesh më shumë pikën e VIP-a kësu. Po mos e pyete, bashkë. VIP është vetë. VIP. E di, po më kë përshëqesh. Okej, prej noltit, prej noltit isha. I ha, ti. Zot, më kriç që çnona. A din ku ka shpinë Renzia Smoni? Po. Na bën apo? Baba. Ka xhe dio, na bën pa. Na bën. Murate. A kina ishtë të palidhja? Se në omë qëtë të palidhja? Pa kja ma t'i letë e ka bo këto. Haloj ka furet e jo. Që zotja t'ka lëzëm ku e ka shpin? Ej zote! Oj! Hitë për shëndo, lëtë do! Në që Ja që të përshën pas a shpire në nësë me bo me këto me shkun deti. E me bo me këty kënë deti pik uja të zjetë. Ej Sofi, nuk lanë në për plazha. S'lanë në plazha? Jo, dhe se ka zonë plazh. Ka zoll, jo që ka zoll, po ka njerës, kur po hi, a i deti kësho, pisa ka tonë, për shka atje ku jam anije. A din që që? Qene ku po një vriti bile anijet, po një të ruar. Për të ofje. Kjerë që a shonë qështu anijet, fju, fju, shkon, shkon. Itali anijet. Kjo, zotja dhe nona, ishën bosi, o lio së të lio me bashkë, me pas lu një film, ishë po mirë. Zote, qëka ishë bu lio atje nuj, nale bëj lirin me shara. Lash i shpirtit ton. Myti kryt, vëlla, shi qërë që jarë, më ma majtë, shi që ti lasë e katë. Merë që të recep, vjallet, tri e ka një mas buke. Vjallet, e ta hek. Aftë busi për ty. Salim.
Bravo, ai bambajte! Bravo, bambajte! E ke kam autobuse! Ta hong shat gërk lën ta hong! U më valoj mamajte! Bravo! Kur zvoni mirë! Ja, ja, majte! Ja, ma i loqë i mirë, e! Edhe këti në majte! Jo, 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 jo! Nuk o shant! A kësht me në prish! Kusht e tonë! Në kom! Atë nonë! Qa atë nonë? Kena mi ahiti! Që servis të regull të mja po? Violet, kush e ka bo këti lasë? Tekstin Egzon Pireci, muzikën... Kushe? Se pas ka i bia me bërë. Më një shukur tjali për Prizrenit, këngëtori shumë i mirë. Pireci? Pireci, për dhe mu ma qëtë. Po ka qenë o donë në Egzoni? Po? A është djallë shumë i zhuar, është jurista, është... Po po më qësove që ai Pireci, ma qëti ma shumë të gjithë dhe peci. A ke bo klip? Po, muzikën edhe orkestrime ka bo Miki Geci, videoklipin e ka realizu Tik Tak Video. Mirë shumë! Tik tak, tik tak, tik tak. Sa ata buka para buke? Ha? Ilaçin. Ilaçin mas buka para buke. Mbore që shosh të zemra që shnie ta din. Ka për zemër ta ka qit këto. Për zemër që tu e ka qit. Tensionin mi arregull. Dhe që ka qit të shtend ata këta. Ha? Shtend. Ja ki zhlon aty rezervë nja dy stend. Ai ke qet. Ai ka dhan. Ai ke qet, ai ka dhan. Më falë që për ndërhin e. Po, më pëlqej konga fërt. Fërt, më pëlqej kështë që një dorë, kënë restorant noir, kur dushkën e hanë fushkë supë mi e ki. Veç kjo apo i gjithë ekipi? Me bashkëpunëtorët e vetë. Me bashkëpunëtorët e tyre të 5-ta, 10-ta pa probleme. Okej, faleminderit shumë. Aja që do fjalë murat. Po, a? Aja që do dal. Jo, çan fjalë do të kanë vepra. Bjeni për ki kon kaq mirë. Jo, jo, inshallah. Kur dush kanë hani dor ti ku dush porët e tua me kartonin. Çfarë është? Jo me barilevën. E u krije. Bravo. Ah, me barilevën. Bravo.